Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha gjatë një interviste për zyrin e Amerikës se hapja e urës mbi lumin Ibër për qarkullimin e automjeteve do të bëhet bazuar në një plan të cilin qeveria e tij, sikur se tha ai, e ka ndarë me partnerët amerikan dhe europian. Ai shtoi se Prishtina ka zhvilluar konsultime me komunitetin serb në veri dhe në jug të Kosovës, si dhe ka testuar qëndrueshmërinë fizike e teknike të urës mbi Ibër. Ai shtoi se në raport me këtë çështje Kosova synon që në njërin anë të mos i befasoj partnerët e saj, por nga ana tjetër edhe të mos lejoj që këtë çështje të zvaritet pafundësisht.